Rreth 1700 bim kanabis sativa u zbuluan në Ersek në fund të shtatorit nga një operacion disa ditor i zhvilluar në qarkun e Korçës. Kjo gjë i ka kushtuar pezullime nga detyra të shefit të komisariatit të policisë Ersek, Erjon Bicaj. Informacionin për pezullimin e Bicajt, ABC News e ka mësuar nga buletini i policisë së shtetit. Shefi komisariatit qëndron në pritje deri në përfundim të hetimeve, të nisura nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave. Dyshimet janë se numri i bimve narkotike të asgjësuara është disa herë më i madh nga sa ishte raportuar në komunikatën e brendshme të policisë së Korçës. ABC News ka mësuar nga grupi hetimor se lënda narkotike ishte mbjellë në disa parcela në një zonë malore e cila rezultoi pa pronar. Ndërkohë, Drejtoria e Standardeve Profesionale ka nisur verifikimet dhe për krehun e policisë vendore Korçë, Lorenz Paganika. Nga grupi i kontrollit, i nisur nga policia shtetit, ka rezultuar se shefi i komisariatit të Ersekës nuk ka shfrytzuar të gjitha mekanizmat ligjore për parandalimin e kultivimit të bimve narkotike. I njëjtë përfundim negativ ka qenë edhe për strukturat parandaluese, siç janë specialistët e policisë zonale dhe administratorët e njësive vendore që nuk kanë sinjalizuar në kohë për pranimin e bimve narkotike në territorin e tyre. Nga shtatori deri në fillim të tetorit janë asgjësuar nga policia e shtetit më shumë se 7000 bim narkotike. Në shumicën e rasteve, operacionet nuk pasqyrohen në faqen zyrtare të policisë së shtetit. Zonat më tradicionale për kultivimin e kanabis sativa vijojnë të mbetet qarku i Gjirokastrës, Vlorës, Durrësit, Shkodrës dhe Kuksit.